بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، في ليميش ليزر فلندريم دي لفدريمة إتاكوين الله سبحانه وتعالى أتوي فلندريم ذفتم بريتي فالي مشير أغزيم dhe çdo mirësi në jetën e kësaj bote dhe të botës tjetër vetëm Allahut xhallahu ala ja kërkojmë. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë njeriu të më dashur të zemrave tona, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësinë e këtyre mezhliseve dhe këtyre ndejave, në cilët mezhlise synohet arritja e kënaqësisë Allahut te bareke ve teala, dhe nëpërmjet të cilave mezhlise falen gjunahet e robit në jetën e kësaj dhunjaje. Andaj elusim Allahun subhanahu ve teala që me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që Allahu këto mezhlise t'i bëjë mezhlise të bereqetshme, këto takime me niyet për kërkim dije dhe për të arritur kënaqësinë Allahut subhanahu ve teala, që i bëje takime me cilët do të krenohemi në ditën kur dalim para Allahu Gjellewala dhe do të vendosen peshoren e veprave të mira. Vlezër, ashtu sikur se të gjithë ne, pa përjashtim, jemi të vetëdijshëm se shoqëria islame ose muslimanet e këtyre vendeve, këtyre trojeve, po përballen me njësër problematikash të mëdhaja, sidomos në këtë kohë. Mirë po, ajo për cilën dua të flasë unë sonte me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala, është në lidhje me mangësin dhe neglijencën në raport me edukimin dhe tërbijen në përgjithësi e edukimin e fëmijëve në veçanti. Do me thonë, shihet një neglijencë dhe një mangësitet e madhe nga ana e prindërve, nga ana e institucioneve, nga ana e shkollave, duke qenë se shkollat në përgjithësi, qofshin ato fillore, të mesme, kanë përmbajtje edukative, arsimore, mirë po me gjitha të, o sot, o kur ne shohim njërës më të pa edukuar dhe njërës me pa tërbije se sa kur doherë. Andaj është e nevojshme që vazhdimisht flitet, e sidomos në veçantin, fillimin e vitit shkollor, për rëndësin dhe nevojën e madhe për edukimin dhe tërbijen që duhet ne t'ja japim njerëzve, e në veçantin fëmijëve, ku është ajo mosha më e përshtatshme që ne të mbjellim diçka të mirë tek ta. Dhe do të shohim se kjo neglijencë, vëllezër, dhe kjo mangësi e madhe kashi edukimit të tyre, ka shkaktuar një devijim të madh tek të rritë ta dhe të reja tona. Dhe kjo lloj devijimi manifestohet në jetën e përditshme në forma të ndryshme, me dukuri të negative që edhe ju, edhe ne, do të thonë, për çdo ditë i shohim në jetën e kësaj dhunjaje. Manifestohet duke qenë jo respektues ndoshta ndaj prindërve, manifestohet duke qenë fëmijët jo respektues ndaj mësuesve të tyre, manifestohet duke i shkëputur lidhjet farefisnore, manifestohet duke u zhitur në dukuri të tjera negative. Manifestohet ky lloj devijimi në çdo aspekt dhe në çdo pore të jetës së njeriu. Andaj lind pyetja se si mund zgjidhet ky lloj problematike. A thua nuk ka shkolla, a thua nuk ka universitete, a thua për shembull dietarët islam, mësuesit dhe edukatorët nuk i kanë kushtuar rëndësi kësaj çështje, a thua nuk ka libra për shembull që flasin se si duhet ne t'i edukojmë fëmijët tanë dhe brezin e ri, i cili është ardhmëria e vendit tonë dhe ardhmëria në jetën e kësaj dhunjoje për ne, gjitha këto vlezër janë prezente. Mirë po, përderisa gjitha këto që i përmenda nuk e kanë burim kryesor Kur'anin dhe Sunetin, librin e Allahut dhe mësimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mundësi që ne të paramendojmë një edukim të mirëfillt mesin e shoqërisë tonë. Po, sot kemi shkolla, sot kemi universitete, sot kemi qendra të ndryshme për kurse të ndryshme për edukim, mirë po përsëri efekti është i zbehtë dhe nuk është i duhur.
Pse? Sepse burimi nuk është libri Allahut dhe nuk janë mësimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj më kujtohet njëri prej dietarëve ka thënë një thënie të bukur. Thot kujdes, dituria e cilat shkëputin nga ignoranca mos të shkëpus nga Zoti yt. Sot ajo çka po ndodh për shembull gjatë procesit të edukimit dhe arsimimit tek njerëzit është se po ndoshta në një farë forme shkëputen nga ignoranca për çështjet e kësaj dunjoje. Mirë po është po e njëjta dituri që i rebelon kashi Zotit të tyre. Andaj kujdes që dituria e cila të shkëput nga ignoranca mos të shkëpus edhe nga Zoti yt. Sepse vëllezër, ne në shoqërinë tonë, në fshatrat tona, në vendin ku banojmë, sa e sa njerëz të mençur kemi, të cilët madje punojnë nëpër institucione të arsimit, mirë po lidhja e tyre me Zotin e tyre nuk është askundi. Ne nuk mund të presim një edukim të mirëfillt nga njerëz të cilët kanë shkëputur lidhjen e tyre me Zotin e tyre. Ne nuk mund të presim që t'ju japin terbije fëmijëve tanë njerëzit të cilët nuk e njohin Allahun xhelleu ala. Për këtë arsye, edukimi dhe terbija për cilën dua të flasun sonte është një edukim dhe një terbije rënjët e së cilës gjenden tek libri Allahut dhe mësimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj kësaj ne kemi nevojë për një edukim i cili edukim fillimisht na edukon neve në raport me Allahun xhelleu ala. Na bën të edukuar kashi Zotit ton. Na bën ta njohim Zotin ton dhe jo ta mohojm Zotin ton. Kemi nevojë për një edukim i cili na edukon neve me vetet tona në raport. Kemi nevojë për një edukim i cili do të na edukojë neve se si të jemi ku duhet në raport me njerëzit që na rrethojnë, duke nisur fillimisht me familjarët tonë. Për këtë arsye vëllezër, në momentin që shoqëria jonë, njerëzit tonë janë shkëputur nga libri i Allahut, janë shkëputur nga burimet e shëndosha të terbijes dhe edukimit, e që është Kur'ani dhe suneti pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, shohim ne se sot nuk na bëjnë dobi shkollat e shumta. Shohim ne se sot nuk na bëjnë njerëz diplomat dhe tituj të ndryshëm që ne sot i marrim në jetën e kësaj dunjoje. Pse? Sepse gjitha këto pa librin e Allahut dhe pa metodën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nuk lënë gjurmë në zemrën e njeriu. Për këtë arsye vëllezër, ne duhet t'i kthehemi librit të Allahut për të marrë terbijen e duhur. Fillimisht ne për veten tonë, pastaj për të pasur një pasqyrë të qartë se si duhet t'i edukojmë fëmijët tanë. Sepse në qofë se ne nuk e kemi kuptuar se si duhet t'jemi të edukuar, në qofë se ne nuk e dim dhe nuk jemi të vedishëm nga ku duhet të merret edukata dhe terbija, nuk kemi mundësi që ne të presim nga fëmijët tanë që të kenë një terbije të mirëfillt, një edukat ose një edukim të mirëfillt. Andaj vëllezër, në qofë se ne meditojmë librin e Allahut xhallahu ala, do të shohim se kjo fe, Kur'ani dhe mësimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam janë zgjidhja e këtyre problemeve. Zgjidhja e një problemi shumë të madh që e përmenda pak më herët, neglizhencës tonë dhe mangësisë tonë në raport me edukimin e fëmijëve tanë, në raport me edukimin e brezave të ri, sepse vëllezër nuk ka metodë më të mirë dhe nuk ka formë më të mirë për të edukuar një njeri se sa libri Allahut. A e dini pse? Për shkak se libri Allahut, Kur'ani, është fjala e Allahut te bareke ve teala. Andaj si mendoni ju, a mund të ketë dikush më mirë që mund ta edukoj krijesën e tij se sa krijuesi? A mund të ketë diçka, ndonjë metodë më të mirë dhe më të shëndosh për edukimin e krijesave se sa vetë krijuesi? Po nuk ka mundësi o vllai i dashur, sepse Allahu xhallahu ala, i cili na ka krijuar neve si njerëz dhe që ka krijuar shumë krijesa të tjera, ai e di më mirë metodën, formën, sjelljen, nevojën dhe çfarë i nevojitet njeriu në jetën e kësaj dhunjoje. Andaj në moment kur ne do t'i kthehemi librit të Allahut, atëherë do të thonë i jemi kthyer një edukatë të shëndosh. Atëherë jemi kthyer një burimi nga ku ne do të edukohemi dhe do të marrim terbijen e duhur, sepse vëllezër është pikrisht ky Kur'an dhe ky libër i Allahut xhallahu ala i cili për një periudhë teje të shkurtër arriti që shoqërinë arabe
e cila ishte zhitur në një xhahilit, në një ignorancë teje të madhe, ta shëndroi në një shoqëri që sot ne krenohemi me ta, që ishin sahabët. Ishte pikrisht ki Kur'an, ishte ardhja pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Të mos mendojmë ne se ata para Kur'anit nuk dinin letërsi, nuk dinin poezi, e nuk dinin gjëra të tjera të kësaj dhunjoje. Ata gjitha këto i dinin. Mirë po mungonte një edukimi mirëfill, mungonte fjala Allahu xhallahu ala, mungonte një lidhje shëndosh mes robit dhe krijuesit. Andaj vëllezër të dashur, ky Kur'an ishte libri i cili bëri një ndryshim për një periudhë të shkurtër dhe edukoi gjeneratat më të mira dhe më të arta të asaj kohe, që ishin shokët e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj vëllezër, para se të hyjmë në temë, fillimisht duhet të kuptojmë se çfarë nën kuptojmë me fjalën terbije. Çfarë nën kuptojmë me fjalën edukim? Në gjuhën arabë është, domethënë, me shprehjen terbije, terbije. Rënja e fjalës është fjala e rabbu. Në esencë, vëllezër, do të thotë edukim ose rritje. Mirë po, njëri nga dietarët e gjuhës arabe, i cili ka jetuar në shekullin e 11, El Asfahani, ose në transmitime të tjera mund ta gjeni me emrin El Asfahani, në aspektin gjuhësor e përkufizon edukatën duke thënë kështu: edukata ose terbia është një proces i kultivimit dhe kujdesit të një gjëje hap pas hapi deri sa të plotësohet. Do me thënë, kjo është aspekti gjuhësor. Pra, procesi i kultivimit dhe përkujdesje së diçkaje, në këtë rast jemi duke folë për edukimin e fëmijëve, hap pas hapi, në mënyrë graduale, deri sa ai të plotësohet dhe të formohet dhe të bëhet në atë mozaikun e ti që ne duam ta kemi në jetën e kësaj dunjoje. Andaj, Allahu xhallahu ala, kur flet në Kur'an, duke shpjeguar fjalën e faraonit drejtuar Musait alayhis salam, e përmendën këtë fjalë të edukimit duke thënë Allahu xhallahu ala, thot Firauni, qala alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin. Farauni është drejtuar Musait alayhis salam duke i thënë: vall, a nuk të kemi rritur? Pra është përmendur shprehja nurabbike, pra nga rënja e fjalës rab që rrjedh fjala terbije. E i thot faraoni, do më thonë Musait a.s., val, a nuk të kemi rritur ne ty në gjirin tonë si fëmi dhe a nuk ke qëndruar midis nesh për shumë vjet? Do më thonë, kjo është koncepti dhe përkufizimi në aspektin gjuhësor. Gjithashtu vëlezë, në aspektin gjuhësor, fjala edukim ka artë edhe me një shprehje tjetër që është teskije, që në gjuhën shqipe do të thotë pastrim i zemrës dhe pastrim i shpirtit. Thotë Allahu xhallahu ala, në Kur'an, në surën Al-Baqara, kema arselna fikum rasulen minkum, jetlu alejkum ajatina, wa ju zekikum, wa ju allimukum ul kitabe, wa l'hikmete, wa ju allimukum malem të kunu të alemun. Thotë Allahu xhallahu ala, thotë ne duke plotësuar mirësin ton nda jush, dërguam një të dërguar, pra e solëm një pengamber, i cili ishte nga mesi juaj, ishte njëri si kurse ju, për çfar arsye? Për t'ju lezuar shpalje tona, thot Allahu xhallahu ala, dhe më pastaj thot, wa ju zekikum, dhe t'ju pastroj juve, jo vetëm nga gjunahet, po edhe nga sjelljet e këqija. Duke komentuar këtë ajet kuranor, lezër, thot Ibn Kathiri, rahimahullah, tek shprehja wa ju zekihim, dhe për t'ju pastruar me mësimet e ti, ka për qëllim që njeriu ta largojnë nga veset e këqija që mund t'i ketë në karakterin e ti. Dhe kjo është në aspektin gjuhësor, akoma jemi duke folë. Dhe për ta pastruar nga ndotja e shpirtit të ti, wa af'alul jahilie, dhe për ta larguar njeriu nga veprimet e jahilietit, veprimet e ignorancës, pra prej objektivave që Allahu xhallahu ala e pa dërguar shumë pejgamber, po edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është që neve vëllezër të na edukoj ashtu si duhet, me një terbije islame, me një terbije fetare, me një terbije të mirëfill që i ka hije muslimanit. Ndërkaq, shikoni se si përkufizimi ose definicioni terminologjik fetar e plotëson këtë parën, sepse ne si shoqëri vëllezër,
jemi mjaftuar kur bëjmë fjalë për edukimin dhe tërbijen vetëm me këtë aspekt gjuhësor që e përmenda. Pse? Vetëm për kujdesja. Sot për shembull, një prind I cili kujdeset për fëmijën e tij dhe për nevojat e fëmijës së tij, duke I dhënë ushqim, duke I blerë veshmbatje, mendon se ky ja ka dhënë edukatën dhe ja ka dhënë tërbijen e duhur. Ndërkaq kjo është vetëm për kujdesje që ti e ke për obligim karshi fëmijës tonë. Ndërkaq edukimi, tërbija dhe të formosh një personalitet të mirëfill tek ai komplet është një botë tjetër e që plotësohet me definicionin në aspektin terminologjik. Thonë dietarët islam vlezër se rritja dhe përgatitja e individit në mënyrë graduale në të gjitha aspektet duke nisur nga aspekti fetar. Shikoni, rritja dhe përgatitja e fëmijës individit në mënyrë të integruar hap pas hapi në gjitha aspektet duke nisur nga aspekti I besimit. Pra, për kufizimi I tërbijes, realisht nënkupton që ne t'jemi aty ku duhet që fëmijën tonë t'a edukojmë, ashtu si shduhet në aspekt besimit, lezër. Sepse vallahi, në munges të edukimit të mirëfilt në aspektin e besimit, a I mund të bëhet gjithë shka, po nuk do t'jeti dobishëm për vetën e ti, nuk do t'jeti dobishëm për familjen e ti. Pse? Sepse një munges e besimit mirëfilt, një munges e akides, një munges e besimit në Zot, sot neve na ka shkaktuar të lashen mesin e shoqërisë tonë. Ne sot kemi njerëz me tituj të ndryshëm që kanë përfunduar master, doktoratura e lloj-lloj tituj të ndryshëm. Mirë po fakti që nuk janë të edukuar në aspektin e besimit ashtu si duhet. Në aspektin e akides, shohim se janë njerëz cilët korruptohen me pak pare. Shohim që janë njerëz të cilët kanë një moral të ndytë, nga një herë ti bën muhabet me profesor, doktor, I cili fjalori ti është I pistë dhe është I ndytë, sepse nuk ja ka frikën Allahu Gjellewala. Andaj është e nevojshme që ne t'i edukojmë fëmijët tonë dhe shoqëri tonë me një besim të mirëfill që do t'ja kenë frikën Allahu Gjellewala. Është e nevojshme që t'edukojmë breza dhe fëmi të cilët vazhdimisht në jetën e tyre do të ndjenë mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala, nga do që të shkojnë, çfarë do që të veprojnë, ato e dinë se Allahu xhallahu ala ishe. Andaj kemi nevojë vëllezër për një edukim të tillë. Pastaj vazhdon për kufizimi, duke thënë në gjitha aspektet besimit, në aspektin moral, në aspektin mendor, në aspektin shëndetësor, si dhe rregullimin e sjelljes dhe emocioneve të tij brenda një kornize e cila është e bazuar në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky është edukimi dhe tërbija që kërkohet nga ne muslimanët. Andaj vëllezër, vallahi sot çdo qendër islame, sot çdo mektep është një dhunti e madhe nga ana e Allahut që ne posedojmë mesin e shoqërisë tonë, por që nuk ja dim vlerën. Sepse sot e vetmja mundësi ku ne mund t'i ruajmë dhe t'i mbrojmë fëmijët tonë nga lloj-lloj dukurie negative, janë qendrat islame dhe mektepet. Aty ku fëmija e njeh Allahun xhallahu ala, aty ku fëmija njihet me besimin fetar, aty ku fëmija njihet me porositë e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, aty ku fëmija edukohet që të jetë I sinqert në gjitha rrethonat e tij në jetën e kësaj dynjoje. Andaj vëllezër, në qoftë se për shembull në të kaluarën për të shpëtuar zullumit të faraonit, duhej që nëna e Musait alayhis salam ta vendoste Musain alayhis salam në tabut që ta shpëtonte nga zullumqari që ishte faraoni asaj kohe, unë mendoj që sot mjetet më të mira për të shpëtuar fëmijët tanë janë mektebet. Sot vendet më të mira për t'ju dhënë tërbijen e duhur fëmijëve tanë janë qendrat islame. Për këtë arsye vëllezër duhet që ta falenderojmë Allahun për këtë mirësi dhe për këtë dhunti dhe duhet që ne të përkujdesemi për këto qendra islame. Duhet që ne të përkujdesemi për këto mektebe dhe duhet që të kërkojmë llogari nga çdo kush I cili është kompetent dhe ja ka mundsuar Allahu xhelleu ala që të ketë një lloj hapësire për të edukuar fëmijët dhe për t'ju dhënë tërbijen islame. Ndërkaq ai është neglizhent me punë tjera të kësaj dënjoje. Sa mektebe sot në përxhamia janë të vdekura vëllezër në mesin e qytetit tonë. Sa mektebe sot ndoshta nuk ju jepet haku sa I përket edukimit të fëmijëve.
Ndërkaq njerëz të tjerë duhet që të sakrifikojnë dhe të marrin qendra dhe objekte dhe hapësira të ndryshme që t'ju japin një tërbije reale dhe një tërbije islame fëmijëve tanë. A nuk është për t'u ardhë keq? A nuk është mjerim? Për këtë arsye, vëllezër të dashur, duhet që fillimisht ne si prind, ne si shoqëri, të diësohemi dhe të kuptojmë rëndësinë dhe nevojën e madhe për tërbijen islame dhe edukimin fetar që duhet t'ju japim fëmijëve tonë. Sepse vallahi edukimi fetar është prej veprave më madhështore. E si të mos jetë kështu, kur si shtash më herët, Allahu Xhellahu Ala një prej objektivave më kryesore që i pa dërguar pejgambert e Allahut dhe shumë të dërguar tjerë, ishte pikrisht që ata të edukonin njerëzit në edukatën e vërtet, në edukatën fetare. Thot Allahu Xhellahu Ala në surën El Xuma, thot Allahu i madhruar, është Allahu ai cili dërgoi në mesin e analfabetëve, mesin e arabëve, një pejgamber rasulen minhum, që ishte nga mesi i tyre, yetlu alaihim ayatihi, që t'ju lexoj atyre nga libri i Allahut, wa yuzakkihim, dhe ti pastroj ata nga veset e këqija, ti nxjerr ata nga errësira në dritë, tu atregoj atyre se çfarë realisht është vlerë dhe çfarë realisht nuk është vlerë. Pastaj thot Allahu i madhruar, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, dhe që tu amësoj atyre librin e Allahut dhe urtësinë, dhe tu amësoj atë që ata nuk e dinin. Andaj vëllezër të dashur, rëndësia e edukimit të fëmijëve në aspektin fetar, duke ju dhënë atyre një tërbije fetare, është tejet e madhe. Sidomos vëllezër, kur e dim se prej obligimeve më madhështore që Allahu Xhellahu Ala e ka ngarkuar një prind, pasi që ja ka dhënë begatin më të madhe të kësaj dynjoje që është fëmia, është edukimi i tij fetar. Nga sa Allahu i madhruar, kur e përshkruan fëmijën në jetën e kësaj dynjoje, çfarë thot në surën El-Kef? El-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. O ju njerëz, dijeni se pasuria dhe fëmijët janë zbukurimi i jetës së kësaj dynjoje. Por ama fëmia është zbukurim kur e beson Allahun xhallahu ala. Fëmia është zbukurim kur e ka një edukim të mirëfill të fetar. Fëmia bëhet zbukurim në jetën e kësaj dynjoje kur e di hakun e tij që e ka kashi Allahu xhallahu ala. Fëmia është zbukurim kur e di hakun e tij që e ka kashi prindit. Nuk mund të jetë zbukurim në jetën e kësaj dynjoje një fëmijë i cili nuk e njeh Allahun xhallahu ala. Një fëmijë i cili nuk i di obligimet që i ka kashi prindërve të tij. Sa prind sot vëllezër të dashur vuajn nga sjellja e vrasht e fëmijëve të tyre. Sa prind sot vuajn dhe dhunohen ndoshta psikikisht nga fjalët dhe nga ofendimet që i marrin nga kush? Nga evladi i tyre. Pikrisht për shkak të një mungese të edukimit të mirëfillt sipas frymës islame dhe asaj që na ka mësuar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye vëllezër të dashur, edukimi fetar është përgjegjësi dhe është emanet nga ana e Allahut xhallahu ala për gjithë ne. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam në një hadith na e bën me dije duke thënë kullukum ra'in, të gjithë ju jeni bari, të gjithë ju jeni kujdestar, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dhe të gjithë ju jeni përgjegjës për atë që e keni në pronësi. Pra gjithë ju jeni bari në kuptimin që jeni kujdestar të diçkaje dhe dijeni se ju jeni përgjegjës dhe keni përdhën llogari para Allahu xhallahu ala se sa keni qenë të kujdesshëm apo keni qenë neglizhent kashi edukimit të fëmijëve tyre. Pastaj thot i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, el imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, imami prijesi është kujdestar për njerëzit e tij, për xhamatin e tij, dhe do të pyetet nga ona Allahu xhallahu ala se sa ka qenë vigjilent dhe sa e ka pas derdh dhe gajle edukimin e këtij xhamati. Dhe do të dal një ditë para Allahu xhallahu ala dhe do të jetësohet ajeti kuranor për cilin Allahu i madhruar do t'ju thotë melaqeve, waqifuhum, ndalni ata, ndalni njerëzit. Innahum mas'ulin, sot ata do të merren llogari dhe do të pyeten për këtë emanet dhe përgjegjësi që kanë pasur në jetën e kësaj dunjoje. Vallahi vëllezër, duhet jetojmë me bindjen më të madhe dhe më të plot se çdo kush i cili është ngarkuar me një emanet në jetën e kësaj dunjoje. Qoft prind, qoft imam,
qoftë një nën shtëpinë e saj, do të merret në llogari para Allahu xhallahu ala se sa ka qenë vigjilente, sa ka qenë e kujdesshme në raport me këtë emanet të Allahu xhallahu ala. E fëmijët janë emanet. Sa interesohen sot prindrit vëllezër se çfarë mësojnë fëmijët në shkollat e tyre? Sa interesohen sot fëmijët se sa prindrit, se sa mësojnë fëmijët e tyre nëpër mektebet e tyre? Ndërkaq kur bëhet fjalë për çështje dunjos, do t'i shohësh se sa të kujdesshëm janë. Kur bëhet fjalë për çështje të kënaqësive të kësaj dunjoje, do të shohësh se sa vigjilent dhe sa të kujdesshëm dhe sa të përgjithshëm janë kashit fëmijëve të tyre. Ndërkaq kur është në pyetje që të gjej kohën dhe të ndaj për fëmijën e tij, ta shoh se sa ka avancuar në aspektin fetar, sa ka mësuar nga libri i Allahut, sa ka mësuar nga mësimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të shohësh se është njëri që është neglizhent dhe është i mangët në këtë drejtim. Andaj vëllezër, dua të përmend disa qëllime dhe objektiva pse ne duhet të investojmë në edukimin e fëmijëve tanë. Pse ne duhet që fillimisht të investojmë në edukimin fetar tek fëmijët tanë. E para vëllezër është që kanë përmendur dietarët islam, inna min ahdafi tarbiyati al-atfal, prej qëllimeve më madhështore në edukimin e fëmijëve është që fëmia që në momentin kur i hap syt dhe del në jetën e kësaj dunjoje, ta mësojmë atë që t'i bindet vazhdimisht urdhrave të Allahut dhe të largohet nga ajo që nuk e do Allahu. Mos prit që fëmia yt t'i bindet Allahut pasi që t'i ketë kaluar 15 vite e sipër. Sa e sa njerëz vëllezër, sa e sa prind ankohen se fëmijët e tyre janë të padëgjueshëm. Kur janë të padëgjueshëm? Pasi i kanë bërë 20 vjet. Pse? Sepse gjatë kohës derisa i ka bërë 20 vjet, asnjëherë nuk i ka shkuar në dërmend këtij si prind që të investojnë edukimin e tij. Është normal që ai pastaj të mos jetë i ndëgjueshëm. Është normal që ai të mos ketë një edukim të mirëfillt fetar. Andaj, prej qëllimeve më madhështore është që ne ta mësojmë fëmijën që ai vazhdimisht i bindet urdhave të Allahut. Wallahi, një fëmijë i cili edukohet me këtë lloj fryme, edukohet me këto parime, që ta ndëgjoj Allahun dhe pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, s'ka dyshim vëllezër se ky do të jetë ndëgjues edhe ndaj prindërve të tij. S'ka dyshim që ky do të jetë shembull në shoqërinë e tij. S'ka dyshim që ky do t'ia di vlerën edhe mësuesit të tij. Mirpo ne sot shohim se sa shumë kanë devijuar tri dhe treja tona, pse? Pikrisht si pasoj e një mungese të tërbijes islame. Dy vlezër prej objektivave dhe qëllimeve pse duhet investojmë në edukimin fetar është që fëmija të mësohet të respektoj parimet morale. Fëmija të mësohet të di se çfarë është e moralshme, çfarë është e mirë, nga se sot vlezër ne jetojmë në një zaman, ne jetojmë në një kohë ku shpeshherë dukurit negative paraqiten si vlera dhe si morale para shoqërisë tonë. E në qofë se ne nuk investojmë në edukimin e fëmijëve tanë për t'ju treguar realisht se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe, ai do ta ketë padyshim që vështirë të kuptoj se çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja. Tjetra vëllezër është të investojmë në edukimin e fëmijëve me qëllim që ata të jenë shoqërues dhe të jenë fëmijë dhe të jenë njerëz social në jetën e tyre dhe të vyeshëm dhe të bereqetshëm për rrethin dhe shoqërinë ku ata jetojnë. Tjetra është që fëmija vëllezër të ndjehet rahat fillimisht me veten e tij dhe të ketë një farë lloj vetbesimi sa i përket jetës së tij në të ardhmen e tij. Nëse ne nuk kalojmë kohë me fëmijët tanë, nëse ne nuk i edukojmë ashtu siç na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, mos presim ne në të ardhmen tonë që të kemi fëmijë produktiv. Mos presim ne që të kemi një shoqëri produktive, e cila shoqëri do t'i largoj dukurit negative nga cilat dukuri ne presim që të largohen nga shoqëria jonë. Andaj vëllezër, gjitha këto qëllime dhe këto objektiva që ne duhet t'i synojmë në edukimin e fëmijëve tanë, Allahu xhallahu ala i ka përmendur me një ajet kuranor me një shprehje. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala vëllezër, duke i përshkruar cilësit e robërve gjithë mëshirshmit në surën El Furqan. Ju e dini se ajetet e fundit
të surës El Furkan definojnë qartazi se kush janë robër të gjithë mëshirëshmit. Kush janë robër të Allahut për një mend. E Allahu i madhruar nga mesi i cilësive përmend duke thënë se robër të Allahut dhe robër të gjithë mëshirëshmit janë ata të cilët çfar walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama dhe robër të Allahut robër të gjithë mëshirëshmit janë ata të cilët e lutin Allahun xhellahu ala duke thënë o Allah dhurona nga gratë tona na jep prej grave tona dhe na jep trashëgimtar të cilët do të jenë vëllezër qurrata a'yun qurrata a'yun është prehje e zemrës andaj prej gjitha qëllimeve pse duhet ne të investojmë në edukimin e fëmijëve tan është që ata të jenë prehja e zemrave tona që ata të jenë qurrata a'yun kënaqësia e syve tonë kënaqësia e zemrave tona andaj vëllezër një fëmijë i cili edukohet me parime fetare vallahi s'ka dyshim se ky do të jetë prehje e zemrës së atij prindi do të jetë kënaqësi e zemrës së atij prindi dhe thot Allahu i madhruar dhe prej lutjes së këtyre besimtarëve është dhe thon o Allah na bëj shembull për të tjerët waj'alna lilmuttaqina imama na bëj prijes në mesin e besimtarëve që të jemi model dhe shembull andaj vëllezër sa shumë kemi nevojë që në mesin e prindërve tan në mesin e shoqërisë tonë të kemi njerëz të cilët vazhdimisht elusin Allahun subhanahu wa taala Për kundër lutjes që ata i thonë, o Allah, na dhuro me fmi, ta shoqërojnë me këtë, na bëj që këta fmi të jenë prehje e zemrave tona. Bëj që këta fmi të jenë kënaqësi e zemrave tona. Sepse vëlezër, ju cilët të paktën Allahu ju ka begatuar me fmi, e dini më smirti se nuk ka gjë më të shmuar, nuk ka pasuri më të madhe në jetën e kësaj dunjoje, se sa Allahu xhallahu ala të të begatoj me fmi. Pyetni ata të cilët janë privuar nga kjo mirësi, se sa mirësi e madhe është kjo. Pyetni ata të cilët me vite e vite, hiqen vërdal, andej e këndej, që Allahu xhallahu ala t'i gëzoj me një evlat në jetën e kësaj dhunjoje. Ndërkaq ti që Allahu t'ka begatuar me këtë begati dhe me këtë mirësi, dija vlerën dhe lute Allahu xhallahu ala dhe bëj përpjekje të vazhdueshme, duke i dhënë një tërbije të hajrit që ta jetosh kënaqësinë dhe të bëhet prehje e zemrës tënde si shtot Allahu xhallahu ala qurrat e ajun prehje e zemrave tona thot Imam al-Baghawi në tefsirin e këtij ajeti duke e komentuar këtë shprehje qurrat e ajun prehje e zemrës ose kënaqësi e syrit thot se është për qëllim fëmijët të cilët janë devotshëm në jetën e kësaj dhunjoje Allahu xhallahu ala thot se robër gjithë mëshirshmit janë ata robë cilët e lusin Allahun e madhruar që Allahut ju jep gratë devotshme dhe fëmi të devotshëm, fëmi të cilët i binden Allahut subhanahu wa ta'ala. Nërka gjëlezër El Kurtubi e thot një fjalë të jetë madhe, thot lej se shej unë, nuk ka diçka që e knaq më shumë të zemrën e besimtarit se sa kur ai e sheh gruan e ti dhe familjen e ti dhe fëmijët e ti duke ju bind Allahut te bareke ve teala. Nuk ka sot kënaqësi më të madhe për syrin e besimtarit, për zemrën e një muslimani, se sa ai në shtëpinë e ti e sheh familjen e ti, e sheh gruan e ti, i sheh fëmijët e ti, teksa vjen koha e namazit duke i ra sejdë Allahut te bareke ve teala. Dhe jam i sigurt vëllezër përderisa e themi këtë thënie të këtij dietarit Ata njerëz cilët janë begatuar me këtë mirësi, që në mesin e familjeve të tyre kanë fëmijë të cilët i binden Allahut, kanë një grua që i bindet Allahut te bareku te ala, e fal namazin, kanë fëmijë të cilët janë të kujdesshëm, duke i ruajtur kufijtë të Allahut, vallahi e them me gojën plot, këta e jetojnë një xhenet në jetën e kësaj dhunjoje. Pse? Sepse nuk ka thot kënaqësi më të madhe për syrin e besimtarit se sa të ketë në shtëpinë e ti një familje cila i bindet Allahu te bareku ve teala. E pa dyshim vëllezër se kjo familje nuk vjen duke ranë nga qielli. Një familje cila udhëzohet me udhëzimet e Allahut dhe me udhëzimet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk vjen brenda ditës dhe brenda natës.
Në qofë se ne nuk bëjmë përpjekjet e duhura, në qofë se ne nuk i bëjmë sebepet, në qofë se ne nuk i bëjmë shkaqet që duhet t'i bëjmë njetën e kësaj dunjoje, në qofë se ne nuk e kemi kuptuar rëndësinë dhe përgjegjësinë e madhe të këtij emaneti që janë fëmijët tanë. Andaj vëllezër, është fillimi i vitit shkollor. Hapni syt dhe kujdesuni mirë për fëmijët tuaj. Kërkoni llogari për mësimet e tyre. Kërkoni llogari për edukimin e tyre. Kërkoni llogari se si e kalojnë kohën ata, sepse vallahi koha nuk përsëritet. Vitet kalojnë dhe në fund ti je ai cili do të përjetosh dobin e fëmijës tënd ose do të përjetosh xhehenemin që është jeta e kësaj dhunjoje të fëmijës tënd, nëse nuk është aty ku e kërkon Allahu xhallahu ala. Dhe për fund vëllezër, dua të përmend rreziqet nëse ne jemi neglizhent dhe jemi të mangët kashi edukimit të Allahu xhallahu ala. Çfarë na ka noset neve nëse ne rrim duar kryq dhe nuk bëjmë asgjë në këtë drejtim për të edukuar fëmijët tanë. Vëllezër, prej neglizhencës, do më thonë prej rreziqeve që sjell neglizhenca në edukimin e fëmijëve, është se pikrisht dëmin e tyre janë prindrit ata që e përjetojnë kur rriten fëmijët. Jo dikush tjetër. Ti e ke në shtëpinë tënde. Pas disa vitesh, ai do të rritet. Pas disa vitesh, do të bëhet 20 vjet, do të bëhet 30 vjet. Pas disa vitesh, ti do të shpresosh që të paktën ai të ta sjellë një gotë ujë kur ti nuk do të kesh shëndet. E në qofë se nuk ja ke dhonë mësimet e duhura, në qofë se nuk e ke edukuar me fjalët e Allahut, në qofë se nuk e ke edukuar me fjalët e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke ja bërë me dije hadithin e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, hadith cilin erdhi një njeri dhe e pyeti o i dërguari Allahut, cila punë është më e mirë tek Allahu xhallahu ala, tha pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, namazin kohën e vet, pastaj tha cila punë, birrul walidein, respekti ndaj prindërve. Një fëmijë i cili nuk është edukuar me këtë hadith, çfarë presim ne që ai t'ia di vlerën babës dhe nënës? Presim që ai ta di ku e ka vendin e duhur baba dhe nëna? Andaj vëllezër, prej rreziqeve që mund na kanosen nëse ne nuk ju japim tërbijen e duhur dhe edukimin e duhur, është pikrisht se prindrit janë ata që fillimisht e vuajnë këtë gjë. Nga se shpeshherë vëllezër, ne pikrisht edhe njerëzve të cilët nuk u është kushtuar vëmendja dhe rëndësia e duhur në edukimin kur kanë qenë vegjëli, jemi duke u pa sherrin edhe ne si shoqëri. Sa njerëz të cilët janë të dëmshëm për shoqërinë tonë sot, për shembull, kur flasin njerëzit të cilët fyhen ose ofendohen nga ana e këtyre njerëzve, thon filani pa tërbije. Nuk është marrë baba vet sa duhet. Do thon nuk ka tërbije në shtëpinë e tij. Është rrit pa edukat. Andaj mos prit diçka tjetër nga ai vetëm se veprimet të tilla. Edhe shoqëria është në shqetësim dhe në hall të madh nga njerëzit të cilët nuk janë të edukuar ashtu siç duhet. Sa probleme ne kemi në mesin e qytetit ton nga njerëz të cilët nuk kanë pasur tërbijen e duhur. Vallahi nga një herë subhanallah me vdekjen e disa njerëzve që janë edepsëza gjatë jetës së tyre dhe japin shembull të keq për shoqërinë tonë, ne gëzohemi. Gëzohemi natyrshëm, jo se duhet gëzohemi, dhe jo se duam të gëzohemi, por gëzohemi o vlla nga një njeri i cili ditën dhe natën u shpëndan drogën fëmijëve tanë. A nuk është për të gëzuar? Gëzohemi me largimin e një njeriu i cili e ka prish dhe e ka ndotur fjalorin e trive tanë, dhe u ka bën normale për shembull ofendimet dhe të shajtmet shoqërisë tonë. A nuk është për të gëzuar? Po normal që gëzohemi o vlla. Pse? Për shkak se ne jemi ata të parët të cilët i vuajmë rreziqet e këtij edukimi të keq. Pastaj vëllezër, prej rreziqeve tjera që na kanë noset e që është prej rreziqeve më të mëdha është se, siç thon dietarët islam, se pikrisht mos edukimi dhe neglizhenca karshi edukimit mirëfillt ndaj fëmijëve tan është diçka që mund të na shpije në zjarrin e xhehenemit, vëllezër. Allahu te bareku ve teala thon Kur'an: Ja ju helledhina amenu, o ju të cilët keni iman, o ju të cilët keni besuar Allahum, ku enfusekum wa ahlikum nara, ruajeni veten tuaj dhe familjet e juaj nga zjarri i xhehenemit. Ruajeni veten tuaj dhe familjet e juaj nga zjarri i xhehenemit. Hësh përgjegjësi e madhe vallahi.
Sa jemi të kujdeshëm që ne të shpëtojmë veten tonë dhe familjarët tonë nga zjarri i xhenemit. Sa jemi të kujdeshëm që ne kur të zgjohemi në mëngjes për të falë namazin e sabaut, të mos na dhimbsen fëmijët tanë dhe të zgjojmë së bashku ata që ta falin me ne namazin e sabaut. Andaj, nuk e di ku e kam lexuar diku një gjyshe e cila donte t'i motivonte shpesht nipat dhe mbesat e saja për namaz sabaut, ju thoshte atyre shpeshherë, qohuni se nuk kam dëshirë asnjëri prej jush të mungojnë xhenet kur do të jemi nesër para Allahut. Qohuni që të jemi së bashku, nuk kam dëshirë që ndonjëri prej jush të jetë në zjarrin e xhenemit. Dhe kjo është vlezër gajle e sinqertë. Kjo është dërt i një njeriu i cili e ka kuptuar rrezikun se çfarë do të thotë zjarri i xhenemit. Për këtë arsye, neglizhenca jon dhe mangësia jon dhe mos përpjekja e dur për t'i edukuar fëmijët tanë dhe familjarët tanë mund të na shpije në zjarrin e xhenemit. Për fund vlezër, dua të citoj një thënie të Ibn Qayyimit rahimahullah dhe me kaq do ta përfundoj këtë ligjërat. Thot Ibn Qayyim rahimahullah: "Wa kam mimmen ashqa waladuhu", thot sa prej njerëzve, sa prej prindërve që i kanë lënë të mirë fëmijët e tyre në dunjë dhe në ahiret për shkak të neglizhencës. Sa ka, thot, prej njerëzve që i kanë lënë mirim fëmijët e tyre për shkak të neglizhencës së tyre. Wallahi plot. Sa e sa prind nuk janë të vetëdijshëm për përgjegjësinë që e kanë kashë fëmijëve të tyre. Sa e sa njerëz nuk janë të vetëdijshëm se me çfarë emaneti janë të ngarkuar në raport me fëmijët e tyre. Thot Ibn Qayyimi, thot sa e sa njerëz, sa e sa prind janë shkaktar, ata janë shkaktar që fëmijët e tyre të jetojnë mirim dunjo dhe nahiret, vetëm e vetëm për shkak të neglizhencës së babalarve të tyre, për shkak të neglizhencës së nënave të tyre. Pastaj thot Ibn Qayyimi, wa tarki ta'dibihi, dhe sa ka prej atyre që e kam braktis edukatën dhe fëmijëve. Nuk ju intereson çështja e edukatës. Vazhdon duke thonë, wa i'anatihi ala shahawatihi, dhe sa ka, thot, prej prindërve që i ndihmojnë fëmijët e tyre në plotësimin e egos, qefeve dhe epsheve të tyre. Sa prindë, sot vlezër në dunjo, ka që mundohen me çdo kusht t'i plotësojnë epshet e fëmijëve të tyre. Plotësojnë, vallahi, fatkeqësisht, këta janë me numër më të madh se sa ata tjerët të cilët e kanë dërt që t'i shpëtojnë nga zjarri i xhenemit. Sot, për shembull, punon baba ditën dhe natën që siguroj një mirësjenje më të mirë për fëmijën e tij që t'i plotësoj epshet e tij dhe jo që t'i plotësoj edukimin e tij. Për t'i bërë qefet e tij, për t'i plotësuar tekat e egos të tij. Pastaj vazhdon Ibn Qayyimi duke thënë, shiko, thot wa huwa bidhalik, dhe thot ai me këtë gjë, duke ja plotësuar qefet, duke ja blerë një veturë të mirë, duke ja blerë një motor të mirë, duke i dhënë parë për të shkuar në disko, duke i dhënë parë për të luajtur bastore sportive, duke ja plotësuar qefet në forma të ndryshme, thot ky i shkreti pretendon se e ka nderuar dhe është tregu bujar ndaj fëmijëve vet. Sa prindër janë tillë, Lizer, që e mendojnë bujarin ka shi fëmijëve në këtë formë. Mirë po, thot vlezër Ibn Qayyimi, thot mirë po, i shkreti nuk e kanë dëruar, po e kanë nënshmuar fëmijën e vetë në këtë formë. Ai cili ja ka plotësuar një qejf, një epsh fëmijë së vetë, dhe nuk e ka edukuar me librin e Allahut dhe me mësimet e pejgamberit Allahut, vallahi, ky e ka bërë të parëndësishëm fëmijën e tij në sytë e tij. Kështu thot Ibn Qayyimi. Pastaj vazhdon duke thonë, ai thot mendon se e ka mëshiruar, wa qad zaleme, ndërkaq realiteti është sa i ka bërë padrejtësi fëmijës vetë. Qohet baba në mëngjes për ta falë sabahun, i dhimbset nga këndvështrimi i mëshirës, ha? Pse e do dhe mendon se e mëshiron në qofë se e le fëmijën e vetë ta bëj gjumin dhe të mos gjohet për namaz sabahut, dhe haron i shkreti se i ka bërë padrejtësi. I ka bërë padrejtësi sepse ja ka humbur pasurinë më të madhe për cilën i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: dy rekate sunet namazit sabahut janë më të vlefshme dhe më të dashura tek Allahu xhellahu ala se gjithë dunjoja dhe çfarë ka në të. Në këtë rast, një prind i cili nuk ja ka mundsuar fëmijës vet këtë gjë, ai ka bërë padrejtësi apo e ka mëshiruar? Normal që i ka bërë padrejtësi. Andaj Ibn Qayyimi thotë, ky mendon
se ka mëshiruar. Ki mendon se të regohet i but me fëmijën e vetë. Walakin dhaleme, mirë po ki realisht i ka bërë padrejtësi fëmijës vetë. Thot pasaj, Ibn Kajimi, fefatehu intifauhu bi waladihi, dhe në këtë formë, thot, aj vetë prindi baba, privohet nga dobija e fëmijës e ti. Privohet, sepse nuk ka mos të rehim dhe prehjet zemrës dhe kënaqësi të syrit në qofë sa i nuk është aty ku kërkon Allahu Gjellewala. Dhe thot, Ibn Kajimi Rahimullah, thot, e në qofë se mendon për fesatin dhe shkujdesjen dhe degenerimin e këtyre fëmijëve, do të shohësh se shumica e këti fesati dhe shumica e kësa shkujdesje vjen pikrisht nga ana e babalarve tyre. Plezër, nuk është se është faktor vetëm baba. Unë thash më herët, gjithë ne jemi përgjegjës, çdo kush në rolin e ti, mësuesi është përgjegjës në shkollë, hoxha është përgjegjës në xhami, prindi dhe nana, baba dhe nana është përgjegjës në shtëpinë e ti, gjithë se cili prej nesh, varësisht përgjegjësisë dhe kompetencave tona, do t'japim një ditë llogari para Allahu xhallahu ala se sa kemi qenë të kujdesshëm për fund vlezat të dashur. Elus Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na jep sukses në atë që Allahu e do dhe është i kënaqur. Elus Allahu xhallahu ala që Allahu fëmijët tanë dhe pas arsit tanë t'i bëjë të hajrit. Elus Allahu xhallahu ala që t'i bëjë fëmijët të cilët edukohen me Kur'an dhe me Sunet. Elus Allahu subhanahu wa taala që Allahu t'i udhëzojë gjithë ata prind dhe gjithë ata baballar të cilët janë neglizhent në raport me edukimin e fëmijëve të tyre. Dhe t'i udhëzoj gjithë ata baballar të cilët me një lehtësi të madhe lejojnë që në mesin e familjarëve të tyre, në mesin e fëmijëve të tyre, të hy edukimi i jo muslimanëve, të hy edukimi të huajve dhe nuk hapet dera që në zemrat e tyre deportoj edukimi fetar. Elus Allahu subhanahu wa taala që Allahu ta udhëzoj rinin ton. Elus Allahu xhallahu ala vëllezër që fëmijët tan Allahu t'i pasuroj me dije të hajrit dhe t'i ruaj nga dija e cila nuk bën dobi. Nga se këto kanë qenë prej lutjeve të pejgamberit Allahu xhallahu ala që shpesh thoshte Allahumma inni es'aluka ilman nafi'a, o Allah të lutem që të më pasurosh me dije të dobishme. Në hadithin tjetër Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, o Allah kërkoj mbrojtje prej teje që të më ruash nga dituria e cila nuk bën dobi. Andaj një dituri e cila nuk të shpijen modesti, një dituri e cila nuk të lidh me Allahun, një dituri e cila nuk të bën të mirë me njerëzit, mund të jetë dituri e hajrit. Elus Allahu xhallahu ala që Allahu t'ju jep sukses gjithë fëmijëve. Elus Allahu subhanahu wa taala që Allahu t'i pasuroj mendjet e tyre me dije të hajrit dhe të dobishme. Allahu ju shpërblet për ndëgjimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.